Faktin që të më thonë kemi konsideru në atë kohë që është një ndërhyrje direkte e Republikës Serbisë në rjetin ton të transmisionit, në rjetin ton të energetik dhe... Në regullë që në ka sot, Zoti Kurti, thot, unë kam sen edhe atëherë, pra vetëm Zoti Sejdiu dhe Zoti Ymeri kanë sen kundër. Po, në fakt, ndoshta edhe ka qenë pro, po neve nuk na ka thënë që është pro, në fakt ka qenë më i zëshmi në mbledhjet kryesisë kundër këtyre gjërave. Pra, Zoti Kurti e ka pa gjithçka në optikën e sovranitetit Kosovës dhe cenimit të sovranitetit dhe vështërsimit të sovranizimit të Kosovës me anë të këtyre marrëveshjeve. Por, për mua është isharet i mirë, është lajmi i mirë, me që Zoti Kurti si duket pas diskutimeve edhe me kryeministrin Gjerman, po edhe me diplomat tjerë, jo të atë niveli, ka kuptu që pritet një loj ecje më e shpejt për para në marrëveshje me Serbinë. Ndoshta ka këtu edhe një kalkulim tjetër, e që ka të bëjë me vendimet që do të mirën sa i përket Ballkanit perëndimor në mbledhjen e Këshillit të Evropës nëse zgaboj. Kështu që mendoj që ka qenë edhe një tentativë qeverisë me dëshmu që jemi të gatshëm që të bëjmë ca kompromise, por edhe neve duhet na jepet karota në këtë rast liberalizimi vizave. Që... Një momentum, tri, po, saj... po, dhe po besoj që kjo ka qenë edhe një, themi kështu shtys, për Zotin Kurti dhe qeverin Kurti. Ajo që ka është interesant për Zotin Kurti është që vet nuk është nënshkruës si asnjërës, apo pranuës si asnjërës direkt. Ska do të thotë kjo? Pra e shë edhe në aspektin e ekonomisë, edhe në aspektin e marveshjeve në Bruxelles, e dialogët në Bruxelles, fshihet pas ministrave. Pra, soj përket, për shembull, diskutimit për shtrejtimet në Kosovë, gjithherë është ministri financave i cili del dhe flet për temat të tila. Kur jemi të dialogu, është gjithmonë Zoti Bislimi, ndërsa Zoti Kurti në kuvend dhe gjithiu përdor këto, si me thonë, fjalit e bukrat të ti, balta durt me balt, ndërgjegja pastër, në më letë mos flasim për toka, letë flasim për festivale, kësi gjana, dhe me thonë, kësi fjalit bukrat të cilat projektoj një, si me thonë, një njeri të menqur e të ledzum, e në fakt mundohet me rujt këtë pastërtin e, si me thonë, këtë superioritetin moralizus karshi oponentve tjerë. Për mua sot, ka pas një moment interesant nga kryetari i Lidhës Demokratike të Kosovës, i cili, për, ndoshta, jo për herë të parë, për gjithë sësi e bëri një, themi kështu, sëllë më drejt për drejt karshi Zotit Kurti, kur i citon të ndjerin Ademi Kulovci dhe mënyrën se si e ka udhëhecë seancën ai kur ishte kryetar. Kjo për mua ka një goditje e pastër dhe e bukur politike, themi kështu, çfarë do të thoshte Albini 2015-s Albini sot. Sepse kjo marrëveshje në atë kohë ishte një prej marrëveshjeve ose marrëveshje e cila ishte kogja e sfidume, kogja e sulmune e tjera, e sulmume e tjera, tjera. Ndërsa kjo sot është, si me thonë, pasqyrimi të njëjtës marrëveshje, me ca dallime, me...